Dhe tani zonja dhe zotrin mirë prisni moderatorin e mirë njur, Fiori Darda. Mirëmbrëma. Fiori, mirëmbrëma. Ti je gruaja Julit. Zonj grua. Ai është parazitë dhe varet totalisht vetëm nga ti. Okej. Juli? Juli! Nuk e ke qef punën asja shtëpis as brënda. Erdhe më, e sole kokën më. Erdhe më, se blute me s'po për hefë atje. Po ku jemë, kam gjithë ditëm ke përmerak, më pëse se mbal hapur atë të shkret telefonin. Po ku e kema? Ku e kam? S'du të hapë telefonin. Po, mos e vërë aty as njerë, se nuk e ndjen ti dridhje, nuk e ndjen dridhje. Kam që kapirë, kam që këtë, kam. Po pse kështu, më pse kështu? Si pse kështu, po herë që më nerva morë burr, pse gjithmonë më nerva, mos e vjen për pengesh njët më. Po nuk kam parë një ditë bardhë në këtë shtëpi morë burr. Një ditë bardhë, ta kishë pastruar shtëpinë se e ke zi. Po ç'a ke morë, ç'a ke, ç'a të mendon? Ne merrem nam muj më mundja i Sinani sot valla. Prap Sinani. Dobjo 6, duhet dobjo 6 era. I raf dobjo 6 mos arrif ti inshallah. Vdek ti inshallah. Po mi më ti që ngele rrugëve, se aty Sinanit do ja bëj një gjë un, po ende s'më ka ardhur në mendje ç'a ti bëj. Po mi, pse nuk luan me shokët e moshës tënde? Po pse ngele duke luajtur domino më buri dheot? Po pse kështu më? Po luaj më, luaj robi tavoll. Pse domino më? Pse domino? Më po. Po bëni. E para herë me shokët e mi s'do të janë gjithë në punë. Po ti? Unë? Po pse debil jam unë të punoj? Ua! Wow. Unë kam gjithë këtë grup punoj unë. Po mua më rat bretku tu gjithë. Çfarë me? Bretku. Bretku se gjërat e tjera nuk më pihen. Po e lidhi e. More ti se më ngele rrugëve më burrë dot. Po më nxirr mua njërë nga shtëpia, e shes janë veshur? E shiko si janë veshur. Si po më nxirr mua? Këtë veshje e kam bler për vit të ri. Vit i ri 2016. Nuk e vesha dhe e veshte për shtëpi. Po, i bëj zili letës. O lale, çose do me dal, dil me motor. Dil me të keshin vllai, dil. Un për ty kam rri fet gjithë ditën jashtë. Si tha te plurin e keq, te ty në shtëpi për pastërti. Atje shep cilëk atje. A do bëj drejt mua? O më rën të pika mua që më vën gjithë smogun e Tiranës ti për mua. Po më rën të pika, jo, ke drejt, ke drejt. Na ke bënë gjë për tonë. Sup. Çop, hec. Ta sup. Eza sup. E kam bërë shumë të mirë. Gjelem. Çfarë ke më? Na bëjnë gjë të fortë, se gjelem supra. Po e kam bërë të mirë me karçof më. Pa zoti më. Albano. Spandim më. Ti je djali i Fiorit edhe i Julit. Ti je shumë i lidhur me babain edhe si ke lënë asgjë më. Hajde te babi, të kishë babi. Si ke lënë thua ti peti raca, ja raca. Nuk puthen gocat e shtëpis, po i kanë dashin për gomun. Po se va këmbë të mos ollën në këtë shtëpi. O babu, ai ishte sot. Isha në Ku isha? Do ma prishë shunin. Ti do ma prishë shunin mua. Nuk ma prish dot mua ife. Po s'kam se prishë shunin, se s'kam se prishë shunin. Ça ke me shunin? Hajde të keqen mami. Hajde të keqen mami. Ne mos i fol. Jo. Të keqen e kaçurelave që mi kesi gjyshja jote rafmet pas. O mami shkule o ma. Ha të keqen. E se kam bër një çunë, kam bër për vete un. Po pa ke bër për vete ti. Ç'ke? Kjo është kopja ime, që si është si unë, flokët si unë. Qa ore i ka flokët si ty më, buri dhe o, Qa ore, mjesë, jam kopja babit për lesës di gjotit. Ja, si babi, ja, shu. Supën, e doni supën. Da bojnë e gjotë për të ku është qunë i vogër, Ka shkuar të bëj flokët me fije, po ku e ti unë ti se tiri rrugëve tani? Po si ma ka shkuar qunë i vogër, flokët me fije, boj? Po ku është qunë i vogër, nga ta di unë? Gje qunë i bajet ma të shima. O, Vishan! Ku është qunë i vogër? A ty më të lagja ishte. Me edukat më, se do thonë qa keni, qa ka rritur kjo fjoni më. Ape qik neshen, ape qik futbol ma, a plaka, ape qik neshen në plaka amon. A do të bëjmë të telekomand zemra mamit? Po ti telekomandi, ne për pun të kemi marrë, pa hajt ashi. E, këtë neshen, e këtë neshen e kam vonë 2-3 plus. Ua, më kele dhumenjen mu. Ta kam dhe të kem suar qunit s'ke din ati, I 100.000 për 1 milion e gjysë i kam vonë. Se mërë babu 2.000 lek për 30.000 lek i vonë. Sa i ke vuti? 2.000 lek për 30. 2.000 lek të unive, për lale. Po unë e kam babin gjallë, mi e plek, ty t'ka vdek. Për mu, ka kush puno për mu, lale. O plake, na bomë në i gjo më këshu qovim ndeshen më ba, në i raki, në i... Na bomë në gjitha me vjozëm. Na bëjë këndiqë hapon e bojë. Më more djali në qafë. Ku e ke më dha si qafë aftu si unë këtu? Vetëm laj, shplaj, hekuros, vetëm që të qarë zbëjë në kështë. Po se do me bo, do me nërdu i drocentrale? Laj, shplaj, hekuros, thot. Lil, një gjo. Po si mamë sot qunin me raki që të animë. O ma se më mërgjitin e mu janë fëmija juaj. Dhe gjo, ju të dy keni shumë probleme si qift. Zijeni gjithmon, ba, lëre ba. Ashtë të bëj gjurë. Merëmër një të mirë më vla, ta kemi bashkë. Po s'ka, më kanë marru më bërë. Merëmër një të remër, ta kemi e bi bashkë. Merëmër një të reti.
Po kush të merr ty më? Kush të merr ty? Ty dhe unë si të mora? Po ha tani. Po merr ajo Danoç. Ka në rrugës i thon gjithë Danoç, i thon, o Danoç. O Danoç, na jepi kafe, fat ja jepi. Ku ke gjetur këtë fjalë në rrugë ti më? Ku e ke? Na le, na bëja supë se kam një fjalë çun. E. Që thotë merri tre. Pula vjetër e bë pilaf në mirë. Ah, e dëgjova, e dëgjova. Ha çka? E vjetër unë. Po serë po jo, o shprehë me grup. Kur dal kthejn kokën 1 milion veta më. 1 milion veta. O lale, ku i kthej kokën 1 milion veta? Ku shkodin Alcatraz, ka vetëm burra, kthejn kokën në burgë. Se e të bomë më plakë. Kopja e të tati, rasa, shtë rasa, shtë rasa. Ti më qurin e vogër, më qurin. Po, Bisiano! Shtë rasa. Po, shini vogër, më kam dërgut më blejtë e cigare të hapne. Po, shini futbolin, Bisiano. Po, shini futbolin. Ti e vlaj vogër i Albanos, po, për ty shpia është thjesht hotel. Po, plakë, blajtë qik robët e futbolit se do lozë e përshkët për kush. O, babu, shi e babu. O, lale. Keqen mami. Te lu futboll me Jorgan vesh, mo do të vetëm për keq që ke marrë. Shpirti mami, po nuk ke topi kur i bie në fund. Stik, le të çuni atë shtir. Le të çuni ti. Le të çuni ti. Le të çuni ti. Le të çuni ti. Sa ke vetë? Sa ke vetë? Le të çuni. Sa ke vetë? Le të çuni. Se ju çuni vati. Vai vodka, vai vodka. Ja, ja, të buta. E, ja, ja, po lu çuni. Vai, vai. Le të çuni. Sa ke vetë? Le të çuni. Sa ke vetë në vogël? Sa ke vetë në vogël? Le të çuni. Sa ke vetë? Mami, më fal, mami. Ju pusim duart në 5000, kam mund të boksha. Raca, shkote raca, se këtë kam bërë për vete, ty të kam bërë për vete, unë të keqër mami ty. I bukri mami ti, i njëri mami ti, o sot që s'po ke lofë. Dhe zjo, më falj, më falj, të bëhemi familje pajësori që ndimojmë të tjerë, tu ka ato gjërat e shkollës, ato... Mos qunit! Mos qunit! O jo! O jo! Je bo një si Je bo lop si Elsa, le ke yte, ypullit, ypullit, ypullit. E, e zas lop, lale, e zas lop, unë jam dem. Edhe trafi që qo të ko, ylop, ylop, ylop. O kopit, ullu këtu. Po shkoj pojtë tu. Ullu këtu. Po shkoj pojtë dush. Ullu këtu. Po shkoj pojtë dush. Ike pojtë dush, atë qëllë. Mami, atë o mërzit, mami. Nuk pash i ditë bardë në këtë shpi. Ka pa pasor shpi se ke dzesh. Ja se jemi shok. Ja se mi shoh. Ja mau pajtua, mu pajtua, mu do. Se ke qenë te jo tom o pastër ti. Aman, se i vjen të kaq kur të mora për burr, po. Ma, u pajtua. Jemi familje pajsore dhe s'do bëjmë asnjë sherr. Të lutem, si thuhet frëngjisht, na servis drekën. Hakot, do hakot. Rria, rria. Ti ke qeftit ti që mami. Po shoti, se ti vok e prishur fëmijët. Të lutem shumë. Të lutem shumë kusha. O ma, hajde ma pak dushin se do lajmë. Ta hapi tat, ta hapi tat. Si ta hapi tat, mo ku ti u me hap dush moj vajz. O ti çun. Hesë mos u laj, pa hesë tepër. Lese hapun, lese hapun. E mbyllë derën, e mbyllë derën. Pikë mos çip pipilushi, no po ta. Ke djali. Do të bëj ke djali. Po çova. Po. Po të jep pun. Ej, u lut. Po më kapi ka pipilushi. Keqen mami. Po foli ti u mund. Ama lejto. Kapi kapi. Qa keni më dha? Edhe më kapë qa ka më dha? Iker, e? Aja, e baba, e baba, e baba këtu! Iker. Ashtu të keshën, mami. Ke qunit tati. Ashtu, ashtu. Je qunit irti, ashtu të keshën, mami, ashtu. O, mami, kam shpirt. Zemra. 1-0. O, ma, o, ti, o, mami këtyre, në gjopë. Në bëj, në bëj, në si që ka supën. Supën, ma në fund, supën. Po jo, ma jo, supën, ma nuk dumë, supën. Ma supën, shë mirë, ma. A, jërë, sot kërë vinë që të ashtë supën. Qa që supën, ma, nuk du supën. A ka mërë, unë i djallë, po burë, ajdi kam në djeshë a supën, akoma. Ta dha shumë. Nuk du supën, ma. Ke dy afshis del. A sot du supën. Na, sa, e kam bërë të mirë. E kam bërë të mirë. Nuk du supën, ma. Usho. E kam bërë të mirë. Usho. Provoje, provoje të keqe mami, e kam bërë... Vajrë të supën, vjerë të supën. Vajrë të supën. Provuar. Vjerë supën këti gjëqunit jetër. Për pëse ke edhe kaq pak njërë si pështym, një një qik? Sa për të provuar njërë, se është e mirë, E kam me karqof, mërë buri zeut. Si dhe dhe të vogli shvet. Mos ja shiva shu, mos ja shiva bukën qunit. Ma ja, shefa mu, hajme ja gjithë pjatat. Ti jap mami ty supë. A jenë shpi e si jenë shpi? Usha! Ti bukri mamit, haj, është me karqof. Haj në supën. Haj, nuk e duha. Supën ha, po këtë tjetër se ha. Haj, supën. Një gjoni, një gjoni, një gjoni babi. Një gjoni babi, një gjoni babi, një gjoni. Se kam qefë. Haj një supën, se kur ha një supë, ju rritet bibilushi. Ju rritet bibilushi, ha një supë. Me vërteo ba, kur ham supë na... Stop, stop, ti do hash krem biçako. Stop, në ma këtu. Kurse ti do hash pilaf. Pilafin që e ke lënë që brom dark. Stop, stop, stop. Mos flisi asi fjallë, asi fjallë. Merë ha supë ti. Supë shpeti. Supë, ha me gojën. Supë ti.
parlamentit ishte me ne moderatorja Fiori Dardari. Kthehemi pas publicitetit.